Pasrimi nga mbetjet mbetet një prej sfidave më të mëdha në këtë sezon turistik, por siç duket edhe për vitet më pas. Në ditën botërore të mjedisit, disa organizata të shoqërisë civile, bashkë me përfaqësues institucionesh, u bën bashkë duke ndërmarrë një aksion pastrimi të mbeturinave në zonën turistike të Shirokës në liçenin e Shkodrës. Aurora Pirovic, biologe dhe aktiviste, tregon për këtë nismë. Ndërmorëm një aksion pastrimi në zonën e mbrojtur të liçenit të Shkodrës dhe lumit Buna, si për problematikën kryesore, mjedisore, le të themi, jo vetëm në Shkodër, por në gjithë Shqipërinë, siç është ndotja. Ndotja mjedisore, sidomos nga ndotja plastike. Në këtë aksion pastrimi u bashkuan institucionet, Bashkia Shkodër, Administrata Zonave të Mbrojtura, Organizata Menaxhimit Peshkimit, Organizata PPNEA, si dhe vullnetar nga naturalistët apo shkollat e komuniteteve përreth këtyre zonave. Kjo ditë le të shërbejë për ndërgjegjësimin e qytetarëve që ta mbrojnë mjedisin, ta ndosin sa më pak. Aktivistja Pirovic thotë se ndotja po kërcënon drejt për drejt mjedisin dhe shëndetin e njerëzve, ndaj kërkohet një ndërgjegjësim më i madh, qoftë nga vetë qytetarët, por edhe institucionet. Kërcënim i madh për gjithë florën dhe faunën e egër në këto zona të mbrojtura është dhe ndotja, por që drejt për drejt ndikon dhe në shëndetin e njerëzit. Jo vetëm ndotja është problem kërcënues, por urbanizimi, ndërhyrja në habitate apo prishja tyre, shpëllzimet, ndotjet kimike, ndotja nga plastika, ndotja ujërave të zeza, gjuetia paligjshme janë kërcënim për ekzistencën e florës dhe faunës në gjithë ekosistemet, qoftë ujore, qoftë toksore, por që drejt për drejt ndikon dhe në cilësinë e jetës së njerëzit. Duhet jenë edhe bashkëqytetarë të tjerë që duhet japin kontribut edhe në aksionet të tjera, jo vetëm aksione pastrimi, por edhe mbjedhje, përdorimi sa më shumë i biçikletës, jo përdorimi të shisheve plastike apo qeseve plastike. Për disa orë aktivistët pastruan bregun e liçenit në Shirokë si dhe një pjesë të urës së Bunës. Shkodra, si një çark i hapur nga Alpet deri në Velipoj, vëmendjen kryesore në këtë sezon turistik e ka të përqendruar tek menaxhimi i mbetjeve që mbetet një sfidë e vështirë.